Që thotë ky jemi puthur javën e parë, ky s'është mirë në trut. Ka qenë dhe diçka tjetër. Javën e parë nëse ka përshtypjen, ai e lidh javën e parë me afrimitetin tuaj, jo javën e parë në shpi. Ai Se jo, s'ka sens ta lidhë javën e parë në shpi. Ai ka thënë jemi puthur që javën e parë, thotë ky. Po, që javën e parë, kur juve jemi... Ai është puth me menje. Jo, jo, ai thotë jemi puthur që javën e parë. Ai këtë muhabet, mua ma Që javën e parë të shpisë, moj, që kemi ardhë në shpi? Po, kështu thoshte mbrëm. Jo, jo. Po kështu ka thënë. E ka është budalla në qoftë se thotë ashtu. Po, është, definitivisht është. Se si erdhi ai? Ai erdhi si filozof. Definitivisht është. Prandaj unë i thosha, ti s'mban mend çfarë krevati kam qenë unë javën e parë. Po, po, po. Edhe bukura fare që javën e parë në futë datën 21, shfaqjen e kemi bërë datën 31. Javën e parë ka qenë dhe muhabeti i Valbonës që e mban mend nëpër pasarela. Po, po. Që Valbona donte të ishte ajo e fundit. Po. I was like, what? Po, që bënte atë lëvizjen e fundit. Nuk e vazhdove më atë po, lojën. Aty unë e kisha që po tha Me ledin, me kërcimet. Po, Vëllezër çfarë? S'mund të bëjmë vetëm disa dhe disa. Po, unë ja dhash atë pra. Ja, rrobe që i kishe vllai. A bëja unë me Laertin bënim spektaklin e? Po. Ë? Po. Që i thash unë dhe shkosh me Jozi dhe e bësh kështu. E, ti... Që i thash unë dhe e bësh këtë. Edhe unë thash jo. Po. Ti harrove që i kishe vllai. Sepse ka qenë biseda e parë, ka qenë ka qenë po biseda e Jo, parë. i thosha unë, dhe sikur të kenë thënë ata, s'të shkon ty mendja, ti thua që jem motër dhe vlla me këtë. E kjo miza me vërtetë. Nuk të shkon. Ajo, ajo do të ka qenë kanë qenë ato ditët e para ku kjo thoshte që a shkoj unë me Jozin? Atë s'e dija unë, më A shkoj unë me Jozin? Pa e kishte vlla kjo. E nxori më vonë. Në, që kishte vlla. Jo, jo, s'e nxori më vonë, se mua ditën e dytë më duket më sollë mua atë trëndafilin e mban mend? Që më sollë një trëndafil këtu. Një vezë dhe një trëndafil, një lule. Trëndafil në veza ishte bërë si trëndafil? Se si ishte, se si ma sollën. Erdi Valbona e tha, hajde që këtu edhe ma dha Jozi. Edhe ajo që e para që bëri Jozi ndaj meje. Aha. Po e kishte shtyrë Valbona. Drejt teje? E kishte ndihmuar Valbona, le të themi. Aha. Ka qenë gjithmonë shumë... Si ka qenë, krijues? Shumë pikëçuditëse fytyra ime ndaj atyre. Në fillimet. Vazhdon ta kesh pikëçuditëse? Unë mendoj se ajo një farë pëlqime ka patur. Ha? Unë mendoj se ajo një farë pëlqimi ka patur. Pa ai nuk i ka lënë asnjëherë shkas. Ai e ka... Nuk, nuk, e ka refuzuar, si të thuash. Po, nuk i ka lënë shkas. Nuk i ka lënë shkas. Ja mbante hera herës kështu për sy e faqe, po jo se... Jo, e ka refuzuar. T'i kishte dhënë kaq shkas, i kisha dhënë një të sh... Ashtu ka qenë. Derisa... Kur, o, Lori, kur u afruat ju me njëri tjetrin? Pas jeni futur në shpi. Çfarë? Në cilën ditë jeni afruar me njëri tjetrin? S'e mbaj mend. Ai ka ardhur te krevati im, nuk e di. Ato netët e para që folëm. Iq, marr frymë kot.